já. A equipe deu-me até Jolly Midas nos pomodores, ainda com uma música. I jote gjalli Nijës të vloj, apo të baba nëse martohet të banë me shku. Në më thonë, muzika është prej elementeve që i kanë shkatrue rinijin edhe musliman, si do mos. Se harami që i thënë e krej harami. Si që ka thonë i djetar, më se këshirë më katin, a është i vogël, apo është i madhë. Por shikoje se kujnë e të i bo më katë, Allahut. E parë. E dyta, kanë thonë më se këshirë, më katë janë është i vogële, është i madhë, sepse këta kodrat janë më prej guralecave. A ki pa, përshimë allo është një guri i vogële, gjuj e një guri, gjuj, gurzi, gurzi, gjdo ditë gjuj, qëto me një otë, kur të ashosho bo një kodrë e madhe. Për ata, dhe më thonë, e ki pa, fillim, dhe më thonë, musliman, si kanë bo me muzika. Ka njës mi pasu, dhe më thonë, qka, kjafirat, mi bo me muzika. Pasi ka nisë mi bo me muzika, me muzika gjallë, sa ata me gjallë dhe këta me gjallë. Pastaj, muzika e gjallë duhet më lujtë, edhe ka nisë me lujtë. Mira, mas për ishe kur kushtë, se burat për muqalamit duhet muqalamit para grave. E gratë muqalamit para burave, edhe i ka masëna, hajtë për i përzimi bashkë, bura e gra. E i përzimi bura e gra bashkë, tash me lujtë mare, adin me lujtë pak mare, adin, e për me të plasë marja, atër i ngrenë një dja tre, edhe thot me Jovanin keq atër, se mora veç me stajonin, po i di, me avton. Valaja, a ti pas këm kapa, se di, a të kën e kapave, a të filonin, jo, se di, shumë që unë jam. Apo që ka ndodhë vrazë, për shumë tu, lujtë e ka shkel fustanin, a këmdo nështë pa dashtë, ja? I ka dalë këtë trupë, edhe sa jo vesh me diz nga nejnë, edhe po, e ka shkel fustanin, i ka dalë, edhe që të copa që ka i ka pas, edhe altia mëse ka kriz, bam, bum, bam, bum, o bo punë e madhe, pse? Dhe me thonë, harami, muzika, gruja, alkoholja, jo kjo, për ata, dhe me thonë, ka me vazhdu që kjo haram, deri sa nuk i thejna stop, deri sa ne nuk e bojkotojna. Kur ta bojkotoj, unë nuk shkoj. Kur ta bojkotoj e suna, kur ta bojkotoj e sedati, e filoni, e fisteki, kret, atër normal që dhe njerë ka përmonë, ej, bala nuk bëj se ki nuk më vjen, ki nuk më vjen, ki nuk më vjen, darë të dhe me se shprast. Dhe të ja ka me bokshtë, ama kur ta di që, kur ta bëjsh me muzikë, më shumë shkojnë me muzikë, kur ti thësh ka me ardhmë i laje me sen, abe se si na vdekë, nuk shkojnë gjysa, nuk shkojnë. E, pse me s'kanë ardhën, abe thot se s'kanë lekci, çka me shkon darcën dhe shme nejtë, që jam ton. Edhe kur ta shoh, domethënë musliman për ata masenë na harxhet me qindra mia, kera, restoranta, haje, sot nesër kur ta shoh u ka do. Pse bu ka do? Si ka thon Allahu bereqet. Se me haramin s'ka.